Listës së personave të arratisur nga burgjet në Kosovë ju shtua edhe një emër. U ikan Meta, i dënuar me 11 vjet burgim për ndim në grabitje në një bankë në Istog, u arratis nga qendra korrektuese në Dubravë të premten. Para 6 ditësh, nga burgu i Smrekonicës kishte ikur edhe Faton Hajrizi. Andaj zëvendës ministri drejtësisë dhe drejtori përgjithshëm i shërbimit korrektues thyrën konferencë të jashtëzakonshme. Megjithatë, për rastin e mbrëmshëm nuk u dhanë shumë detaje, me që organet relevante janë duke kryer hetimet. Inspektorati dhe shërbimi korrektues janë duke zhvilluar hetimet e brendshme, janë edhe institucionet e sigurisë ato të cilat janë duke bërë punën e vetë dhe neve nuk do t'i dëmtojmë punimet apo hetimet e këtyre institucioneve. I dënuari tjetër, për cilin vetëm keni raportuar mbrem në media, ka qenë i dënuar me 11 vite burgim, i njëjti në janar të vitit 2024 ka fituar të drejtën ligjore për shfrytëzim të vikendit në shtëpi. Hajrizi e Meta i vazhdojnë të jenë arratit teksa u tha se organet e drejtësisë po bëjnë punën e tyre për t'i kapur. Zëvendës ministri drejtësisë Blerim Sallahu shtoi se arratisja nga burgjet ka pasur edhe në të kaluarën dhe se mund të ketë përsëri. Duke folur për dy rastet e fundit, Sallahu është arsyetuar se ka ndodhur në qendra korrektuese të tipit të hapur. Nuk kanë tani mekanizëm që mbikëqyr këta të burgosur brenda instrumentit korrektuese të tipit të hapur. Pra prandaj, kësisoj, këta mund të largohen pa ndonjë mbikëqyrje nga institucioni caktuar, sepse i kanë ka rrethoja, por nuk ka rrethoja jashtëzakonisht larta, për arsye sepse këta ju kanë nështru para prakesh një vlerësimi multidisciplinar. Mes tjerash, Sallahu tha se sa po të kapen dy të arrestuarit, do të humbasin të gjitha privilegjet që kishin pasur, pra do të kthehen në institucionin e tipit të mbyllur. Në Kosovë janë 11 qendra të shërbimit korrektues që përfshin qendrat e paraburgimit, korrektuese dhe burg të sigurisë lartë. Aktualisht në këto institucione llogaritet se janë duke u mbajtur mbi 1600 persona.